Në muajt e kaluar, Komiteti Shqiptar I Helsinkit ka monitoruar performancën e Këshillit të lartë të drejtësisë, atij të prokurisë, me qëllim për të përmirësuar eficiencën, llogaridhënien dhe integritetin e tyre. Ambasada Amerikane është e lumtur që e mbështet këtë iniciativë përmes programit të saj të grantëve të vogla për të Komisionit të Grantëve të Vogla për Demokracinë dhe Shtetet Bashkuara janë të angazhuara për të punuar bashkërimisht me ju që mënyrë që reforma e drejtësisë të ecë përpara. Monitorimi I performancës së institucioneve të drejtësisë është esenciale në këtë drejtim. Ne nuk duhet të druhemi për ku jemi, deri ku kemi shkuar dhe ku do të vazhdojmë të ecim përpara dhe duhet të jemi të sinqertë edhe të guximshëm për të parë se çfarë mund të bëjmë më mirë. Ne duhet të kuptojmë se sa shumë rrugë kemi bërë, se ku qëndrojmë sot dhe duhet të gjejmë mënyrën se si të vazhdojmë të ecim përpara. Ka dhe shumë gjyqtarë dhe prokurorë që janë larguar nga detyra dhe kjo është një gjë e mirë. Megjithatë ne duhet të shikojmë që nëse jemi serioz për kapjen e momentit në të cilin është Shqipëria, për reagimin ndaj kërkesave të popullit shqiptar, ndaj sjelljes për të patur një Shqipëri më të mirë, një më të densje antare e BE-s, edhe më të sigurt, edhe po aq të begat sa çdo antare tjetër e NATO-s dhe BE-s, atëherë reforma e drejtësisë duhet të vazhdojë. Le të dalojmë së pretenduar së shtiruri dhe le ta bëjmë reformën reale. Procesi po ecën përpara. Gjykata e lartë ka tani 7 gjyqtar. Të tëra këto arritje vijnë nga puna e këshilleve. Dua t'ju them që e kuptoj që puna juaj nuk është e kollajt. E kuptoj këtë gjë. Por është vërtet e rëndësishme dhe ne nuk mund t'ja lejojmë vetes të mos kemi sukses në të.